Një rizgjedhje e mundshme e Donald Trumpit në krye të shtëpisë Bart ka trazuar Europën. Në presidencën e parë, Republikani Trump kërkonte bisedime bilaterale me shtetet europiane, por rikthimi i tij konsiderohet se mund të adopsojë BE-n dhe NATO-n. Në këtë pikë po mendohet se kush mund të jetë një partner i përshtatshëm europian bisedimesh me të. Në BE po lakohen emrat e disa politikanëve, të cilët mund të diskutojnë me Trumpin nëse ai do të jetë president i ri i SBA-s. Nëse bëhet fjalë për sfidat e politikës së sigurisë, sekretari i përgjithshëm i NATO-s Mark Rutte konsiderohet si zgjedhja e parë, por edhe kryeministri hungares Viktor Orban, kryeministra italiane Giorgia Meloni dhe presidenti polak Andrzej Duda, duke qenë të së njëjtës linjë partijake, janë pozicionuar si aleat të Trumpit. Të paktën tre burime të nivelit të lartë nga NATO-ja që nuk duan të identifikohen, thanë se gjatë mandatit të parë presidencial të Trumpit, Rutte, aso kohë kryeministri i Hollandës, ka pasur një raport mjaft të mirë me të. Dhe duket se kjo ka qenë pikërisht një prej arsyeve përse Rutte u zgjodh sekretari përgjithshëm i NATO-s, me qëllimin të përgatisë aleancën ndaj një kthimi të mundshëm të Trumpit në shtëpinë e bardhë. Kur Trumpi kërcënoi në 2018 në samitin e NATO-s se SBA-ja do të largohej nga aleanca nëse Europa nuk i rriste shpenzimet për mbrojtjen, ishte Rutte që gjeti rrugdalje nga kjo situatë, duke e bindur Trumpin se shpenzimet falti do të rriteshin vërtet. Ekspertët mendojnë se Rutte mund të përcjell Trumpit një mesazh më të mirë për ndarjen e peshës brenda aleancës. 23 nga 32 vendet anëtare të NATO-s, ndërto peshat e rënda si Franca dhe Gjermania, do të arrinin dhe madje dhe mund të tejkalojnë që këtë vit kuotën vjetore të shpenzimeve për mbrojtje në nivelin e 2% të GDP-së. Në këmbim, Rutte mund të kërkojë nga Trumpi garanci lidhur me ndihmat për Ukrainën dhe vazhdimin e angazhimit të SBA-s në NATO.